Banorët që ende nuk kanë hipotekuar apartamentet e tyre, të bëjnë kërkesë në bashki për të përfituar më pas certifikatën e pronësisë. Kryetari Erjon Velie ka sqaruar procedurën që duhet të ndjekë çdo qytetar për të marrë hipotekën e shtëpisë. Në rastet kur pronari ka shkuar në drejtim paditur, në rastet kur janë bërë shkelje nga firma ndërtuese, atëherë është detyra e bashkisë, mjafton një kërkesë e banorëve dhe administratorit të pallatit që ne të vim, të bëjmë ne vlerësimin, të bëjmë ne koalidimin dhe pastaj të japim të gjithë dokumentacionin që këto shtëpi hipotekohen. Përfitojnë 30% e mira pallateve dhe ndërtesave në Tiranë për hipotekimin. Nga njësia numër 7 ku ndodhej për inaugurimin e bllokut Shefqet Musaraj, Velia deklaroi se me planin e ri urbanistik, të gjitha lejet e ndërtimit do të kenë si kusht zhvillimin e hapësirës që preket nga punimet. Nëse sot në kushtet e emergjencës është bashkia ajo që po rehabiliton këto territore mes pallateve, për të gjitha lejet nga tani e tutje me planin e ri urbanistik do të jetë detyra e zhvilluesve. Siç kërkojnë leje ndërtimi dhe siç fitojnë miliona, ashtu duhet paguajnë dhe taksën, po ashtu duhet rregullojnë dhe hapësirat që preken nga zhvillimi i tyre. Kreu i Bashkisë së Tiranës theksoi se krahas projekteve madhore në kryeqytet, po investohet edhe brenda lagjeve dhe bllokeve të banimit.